Disa drogat pra kanë një dinamik të vetën që ndryshojnë gjanat prej vitit në vetë, e posaçërisht prej dekade në dekade kështu me radhë, por ne kemi pas shumë problem me drogën e tipit heroin vite më përpara, që ka qenë droga kryesore pothuajse në Kosovë. Tani, nëse flasim për 5 vjeçarin e fundit, atëherë përveç marijuanës natyrisht është shumë e përhapur jo vetëm në qytete, por edhe në vitet rurale. Po ashtu me shpejtësi është rrit 3 vitet e fundit përdorimi i drogës tipit kokain. Dhe sa për ilustrim për përmeni që para 5 vjetë të na kanë qenë ata që jenë paraqit për problemet me drogën kokain, mosha ka qenë 35-45 vjeç. Kjo ka rënë dukshëm për zonë në vitin para prak pa 2005 që kjo moshë ka rënë 25-35 me tendencë të rrëmjes. Natyrisht se mosha mesetare për të gjitha drogat të ata që janë të regjistruar në qendrën tonë, tani më ka rënë në moshën 16 vjeçare kur fillojnë përdorimin e drogës. Edhe kjo na mendojmë që nuk ka ku të shkojmë më poshtë, sepse kur nxirret mesatarja atëherë është kjo 16 vjeçare. Nëse krahasojmë 10 vite më përpara, mosha ka qenë 21.7 vjeç kur kanë filluar përdorimin e drogës, pra një rënje për një 10 vjeçar dukshëm më i madh. Pra jemi shumë të shqetësuar për përdorimin e madh të kokainës, jo vetëm të rriturit, por 2 vitet e fundit edhe të disa që janë nën moshë, pra nën moshën 18 vjeçare. Kemi shqetësim për te shqetësimit përdorimi i drogave kohëve të fundit, posaçërisht për këto 2 droga që i përmend. Natyrisht se për përdorimin e drogës në fund kur të analizohet mirë atëherë nuk kemi kujt na ja drejtojmë gishtin, për arsye se kjo është një fenomen tetë i përhapur edhe këtu në Ballkan, e shumë a shumë penson në shtetet e BE-s, që është numër më i madh edhe të moshat shumë më të ulta, por sido që tjetë ky fenomen është rrit me shpejtësi, menoj si një dukuri e cila vjen me inercion prej BE-s ose shteteve të Evropës. Natyrisht se të rritur përpiqen të përcjellin trendet, si ato për smiri e disa prej tyre edhe për skeqti. Në këtë rast, kjo është problemi si është reflektuar te na. Mujë me drejtu gishtin sepse jemi të ballë të larmë që duhet ndërmarrë diçka në parandalimin e përdorimeve të drogave. Strategjia nacionale e drogave e cila është aprovuar vitin e kaluar, duhet me gjetë zbatim sepse ato janë shumë mirë të sipas planit veprimit që duhet institucionet në përgjithësi, por edhe ne si organizatë që merren me këtë problematikë të marrim përgjegjësi tona që të përpilojmë një program gjithëkombëtar për parandalimin e përdorimit të drogave, specifikisht tek të rinjt. Natyrisht shkollat janë këtu në fokus për arsye se pjesa më e madhe të rinjve janë në sistemin shkollor. Por nuk do të thotë që vetëm duhet shkollat. Përmendet që në shkolla ose rreth shkollave shitet ose përdoret droga. Po, kemi pasur rastesh. Nuk është kjo që shkollat të stigmatizohen, por më pengon kur shkollat, kur gjojnë rast përdorimit brenda shkollës individëve që nuk reagojnë në mënyrën e duhur. Çka është e mënyra e duhur? Nuk mjafton vetëm me thirr policinë, edhe policia, qendra për punë sociale më marr me personin, por duhet një ofrimi një trajtimi. Ne kemi një lloj programi që po mundohem ta zbatojmë, që quhet identifikimi i hershëm dhe intervenimi i shpejt tek përdoruesit e drogave. Pra me këtë program mundet me u bë diçka që sa më shumë të informohen të rinjt mbi drogat në mënyrën e vërtetë të paraqitjes së drogave, jo me stërzmadhime ose stërzvoglime të efekteve tyne kështu me radhë. Ka programe që mujnë mu adaptu, ka programe që mujnë mi bë për nevojat tona këtu në Kosovë. Të mitrit ka problem për arsye se të mitrit kenë problem edhe na tani, për arsye se
ka edhe disa pengesa ligjore e tjera, për shembull, nëse vjen një mitur atëherë ne duhet me lajmëru në disa instanca tjera, edhe kjo na pengon shumë. Tani për tani e kemi zvoglu pranimin e të miturve për trajtim, për arsye se as prindrit nuk dojnë që të identifikohen si familje problematike. Kjo është përgjithshme? Falë? Në shifër përgjithshme? Në shifër përgjithshme në Kosovë janë diçka përmi 40.000 përdorus të drogave. Ne i ndajmë 2 kategori, përdorus të drogave dhe përdorus problematik të drogave. Përdorus problematik të drogave janë gjithë ata personat të cilët përdorin 3 hera më shumë në javë, cilën do prej drogave duke përfshirë edhe marijuanën. Pra, kjo është definimi edhe të tjera që ka shkaktuar mbatshmëri, që është konflikt me ligjin e kështu me radhë. Të miturit, përveç atyre që bëjnë konflikt me ligjin, ka shumë a pak që kërkojnë trajtim bilespaku këtu në Kosovë. Por, në punën tonë në teren, na vrejmë shumë a qartë edhe shumë a prekshëm gjanat se që pëndodhë. Ne kemi ekipe që punojnë edhe në teren, edhe kemi raporte që ata e përgatisin për me pasë se që pëndodhë në teren.